Gjatë ditës së mërkur, në qytetin e Peshkopisë u zhvillua konferenca rajonale për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike në drejtimin e prefektit të Qarkut. Në këtë konferencë morën pjesë drejtori i drejtorisë vendore të policisë Dibër dhe strukturat në vartësi të kësaj drejtorie, administratorët e njësive administrative, kryetaret e fshatrave nga të tre rrethet, Dibër, Bulqisë dhe Mat, përfaqësues të institucioneve, agjencive ligjzbatuese si dhe të shkollave. Gjithashtu ishte i pranishëm drejtori për hetimin e krimit në policinë e shtetit, Josif Shtëmbari. Në fjalën e tij, prefekti i Qarkut të Dibrës, Nexhbedin Shehu, kërkoi nga të gjithë faktorët dhe aktorët që të marrin përgjegjësi ligjore dhe së bashku të kontribuojnë në parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike, duke bërë të mundur që këtë vit në Qarkun Dibër kultivimi i bimëve narkotike të mos ekzistojë më. Nga të gjithë aktorët që janë sa, edhe më gjerë, përfshijmë të gjithë, edhe ato që nga konë ligji, po edhe ato që si nga konë ligji, edhe faktor tjetë, për të realizu objektimin që vënë qeveria shqiptare. Organet e qeverisës vendore ka një rol shumë të madh në këtë aksion, për të sensibilizuar ambientin, por ato jënë faktikisht instrumentet tonë në teren që kontrollojnë territorin, që kanë një sy në teren, edhe kërkojmë vazhveprimin si në sensibilizimin e ambientit, ashtu edhe për informimin dhe koordinimin me organet të ligjzbatuese. Po kështu, ne u kemi kërkuar një drejtuar edhe shkollave, mësuesve dhe nxënësve, nga të parë për të sensibilizuar ambientin, gjithë shoqërinë, për të mos e pranuar këtë të keqe që kemi pasur ndër vite dhe të realizojmë objektivat e qeverisë. Në fjalën e tij, drejtori i drejtorisë vendore të policisë Dibër Edmund Tarkaj falënderoi të pranimit dhe vlerësoi si shumë të rëndësishme këtë konferencë, duke bërë një ekspozë të punës parandaluese dhe goditëse gjatë vitit 2017, të realizuar nga strukturat e policisë vendore Dibër, qoftë në drejtim të parandalimit dhe goditjes së kultivimit, ashtu edhe në drejtim të parandalimit dhe goditjes së trafikimit të lëndëve narkotike. Gjatë fjalës së tij, Tarkaj theksoi se parandalimi i kultivimit të bimëve narkotike është një nga prioritetet kryesore të punës së policisë së shtetit dhe rrjedhimisht edhe i drejtorisë vendore të policisë Dibër dhe strukturave të saj në varësi. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Dibër në zbatim planit të masave, në marrjen e masave për evidentimin dhe goditjen e sigurimit të farave të kanabis për kultivim, të fitarëve dhe bimëve narkotike në sedat djedhore, tunelet braktisua, në çdo ambient tjetër të mundshëm për përdorim nga grupet kriminale. Gjatë javës së fundit, në bashkëpunim me kryetarët e fshatrave, administratorët e njësive administrative, nxënësit e shkollës, janë zhvilluar një sër takime sensibilizuese për ndërgjegjësinë e komunitetit për mos kultivimin e bimëve narkotike. Si rëndoi nga data 15.01.2018 deri në datën 15.03.2018, në të gjithë Qarkun janë zhvilluar 668 kontrole. 119 nga këto janë magazinat dhe ishë rezerva shtetërore, 222 ishë objekte tunele ushtarake, 132 sera, 175 shtëpi të papanuara stane, ku nga gjitha kontrolët kushtuar nuk është evidentuar asë një rast kultivimit të farmash. Masat i do të marim në vazhdimësi për këtë vita. Si që të pavë prefekti, do tjetë viti i heqjes së rrahës së Shqipërisë nga kultivimi i bimëve narkotike, si vjedhoj edhe për Qarkun tonë. Për këtë, do të kemi bashkuar me shërbimi informativ, me shërbimi e kontrolëve të brëndve, me agjensitë e tjera ligjzbatuese, për të shkëmbyer informacion në lidhje me personat që tentojnë të kultivojnë kanabis, por edhe për punojnës policirë të cilët mund të implikohen në këtë veprimtari kriminale. Gjatë konferencës, fjalën e ka marrë edhe drejtori për hetimin e krimit në policinë e shtetit, Josif Shtëmbari, e cili theksoi se policia e shtetit është vendosur për të përmbushur prioritetin e Ministrisë së Brendshme dhe Qeverisë Shqiptare, që viti 2018 të largoi përfundimisht Shqipërinë nga harta e kultivimit të bimëve narkotike. Për këtë ai ka kërkuar më shumë angazhim, më shumë përgjegjshmëri, jo vetëm nga policia e shtetit, por edhe nga të gjithë ata që ngarkon ligji me përgjegjësi në parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike. Është bërë analizë e ullësishme, jo vetëm nga qeveria, jo vetëm nga Ministria e Brëndshme, por nga drejtoria e përgjithshme policisë shtetit. Dhe eksperienca është e tillë që kur policia e shtetit lihet e vetme, nuk mund të arrijë në ato rezultate që u arritën në 2017.
Edhe kur them që rezultatet e 2017-s kanë qenë spektakolare, duke kaluar në ekstremin tjetër, se nuk bëhet zero, por në minimizim, duke numruar rastet me gishtat e dorës, ka qenë një punë shumë e madhe dhe shumë e vlerësuar bashkarisht. Kështu si që jemi sot, dhe më dhënë, kështu kemi qënë në gjithë vitin 2017. Për fatë mirë, Dibra, qarku i Dibrës, nuk ka qënë evidentuar si qarqet me risk të lartë në drejtim të kultivimit të binë dhe narkotike, por nuk është se ka qënë pa probleme. Në vitin 2017 e kam drejtuar dhe e kam monitoruar vetë të gjithë procesin e parandalimit të luftës kundër kultivimit të bimbe narkotike dhe në Dibër kam parë që ka patur një eksperiencë të shkëlqyer në drejtim të bashkëpunimit sidomos me strukturat e qeverisjes vendore, pa përjashtuar institucionet e tjera ligë zbatuese siç ka qenë prokuroria, shërbimi informativ, shërbimet të tjera inteligjente siç është SBA-ja apo institucionet të tjera, inspektoriate kryore dhe të mjedisit, po edhe institucionet arsimore, dhe në Dibër kemi marrë në të drejtën një eksperiencë që e kemi implementuar dhe në qarqe të tjera.